Ushtarakët e arrestuar për parcelën e kanabisit në repartin Ushtarak të Zallherit në Tiranë njihen sot me masën e sigurisë. Gazetari Edison Vatnika e ka ndjekur këtë zhvillim dhe unë kam në lidhje direkte. Edison, të përshëndes. Kush janë të akuzuarit, por edhe rolet e tyre sipas dosjes hetimore? Po, Sonila, të përshëndes edhe unë. Po, të përshëndes edhe unë, në fakt sa po kam baruar dhe masa sigurisë për tre ushtarët të cilët janë arrestuar në, pra në zonë ushtarake të Zallherit, aty ku policia dhe komisariati numër 5 zbuloj një parcel me 125 bim narkotike në të cilën ishin kultivuar brënda kësaj zone pra të sigurisë, ku ato ishin të gjetura në një zonë të pëllëzuar dhe të pikasura më herët nga autoritetet, ku policia ka marrë ndër veprime dhe ka zgjësuar parcelen me 125 bim narkotike. Tre të dyshuarit, pra tre persona të arrestuar, nuk kanë pranuar autorsinë në gjykatë, pra nuk kanë pranuar që ato të jenë pjesë pra mbrapa këtyre parcelave me kanabis. Ato kanë theksuar në fakt se 140 hektar tokë është pamundur për të kontrolluar e gjitha dhe sigurisht nuk kanë pasur as mjetet e posaçme për t'i kontrolluar, për të kryer edhe këto pra kontrole për lëndën narkotike. Nga ana tjetër, mbrojtja pretendon se pa akt ekspertimi nuk mund t'akuzohen edhe për kultivim të lëndëve narkotike. Në fakt, ato kanë pretenduar se kanë lajmëruar eprorë të tyre për territorin e thyer dhe për pamundësinë për ta kontrolluar. Pra kjo ka qenë edhe mbrojtja e cilën kanë zhvilluar në gjykatën e Tiranës tre persona të arrestuar, ku siç e thash edhe më sipër nuk kanë pranuar autorsinë e krimit, kanë shprehur në gjykatë si ato si mbrojtja e tyre që janë një territor shumë i lartë për të kontrolluar, pra 140 hektar tokë dhe është e pamundur kontrolli i tyre me mjetet dhe kushtet e posaçme. Nga ana tjetër, ato pretendojnë se kanë lajmëruar raportet e tyre dhe për territorin e thyer. Sigurisht tashmë për paktën për personat arrestuar për të cilën bëhet fjalë, për Gramoz Mullajin, 52 vjeç, shef seksioni sigurisë, Rustem Koçi, 25 vjeç, specialist për zbulimin, dhe Gentian Zhutra, 45 vjeç, me detyrë specialist sigurie, janë këto tre persona dhe katër të tjerë të cilët janë në hetim nga ana e policisë së shtetit, por paktën për këto tre persona akuzat janë tashmë zyrtare, ku sigurisht akuzohen edhe përveç përdorimit të detyrës, por edhe për kultivim të lëndëve narkotike. Edison, si është zbuluar parcela brenda repartit Ushtarak dhe a ka përfunduar operacioni, por edhe ndarja e përgjithësive, le të themi? Sigurisht që parcela në zonën e zonës Ushtarake të Zallherit kanë qenë me koordinim edhe nga ana e policisë së shtetit, e cila ka marrë informacionet e mëparshme dhe ka njoftuar dhe policinë ushtarake, për të cilën ka ndërhyr edhe brenda zonës ushtarake të Zallherit, pasi ka ndërhyr në atë zonë dhe kanë pasur koordinata të sakta për parcelën me kanabis, si aty kanë shkuar dhe kanë verifikuar dhe kanë konstatuar bimet për të cilën kishin të paktën mbi 2 muaj, në cilën ishin kultivuar dhe ishin rritur mjaftueshëm gati në 2 metër bimet narkotike dhe ishin gati në 3 javë të fundit, pra në javë të fundit përfunditare, për të hequr nga pjesa e tokës dhe për të njësur procesin tjetër edhe të tharë se bimve narkotike. Sigurisht është një operacion për të cilën policia shtetit thotë që nuk do mbyllet vetëm me arrestimin e tre personave, për shkak se përgjësia mund të shkojë edhe më lartë, duke qenë se është një zonë e sigurisë lartë dhe sigurisht përgjësia mbi tre personat është vetëm për mos referimin e kësaj lëndë narkotike, pavarësisht ato në gjykat ka pretenduar që është e pamundur kontrolli pra me 140 hektar tokë. Por nga ana tjetër, hetimet do të zbulojë nëse kanë qenë në djeni persona të tjerë, zyrtarë të tjerë të ushtrisë shqiptare të zonës së Zallherit për këtë. Po, siç po thoje në fakt Sonila, që përgjësia sipas policisë nuk do të jetë vetëm te këto tre persona të arrestuar dhe katër të tjerë që janë në hetim, por do verifikohen të gjitha shkaqet dhe situatat e ndodhura për shkak se bima narkotike kishte paktën mbi 2 muaj që ishte kultivuar dhe është një periudhë gjatë kohore për sa i përket edhe kultivimit të saj dhe mos vëzhgimit nga ana ushtarëve apo eprorëve të tyre, të cilët nuk e kanë konstatuar apo nuk e kanë referuar fare rastin tek zyrtarët akoma më të lartë për këto bim narkotike. Siç e thash, janë 125 bim, të cilët tashmë janë azhësuar nga ana policisë së shtetit dhe sigurisht hetimet do vijojnë edhe tek persona të tjerë.